الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज मैं हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की चंद तहरीरात और इक़्तिबासात Sot do të ndaj me ju disa nga shkrimet, citatet dhe porosit e Mesihut të premtuar selam, në të cilat ai ka diskutuar rreth vërtetësisë së tij dhe shenjave të tjera. Por para se të filloj fjalimin e sotëm, do të flas diçka në lidhje me hutben e xumas së kaluar. Unë kisha lexuar disa fragmente të Mesihut të premtuar selam në hutben e kaluar në lidhje me rëndësinë e njohjes së Zotit dhe metodat e arritjes së tij. Ndonse unë kisha shtjelluar shkurtimisht një dy citate të vështira, por duke dëgjuar përkthimin fillestar të saj në anglisht dhe duke parë tekstin urdu që do të botohej në gazetën Al Fadl, më shkoi mendje se ndoshta një fragment nuk është shpjeguar ashtu siç duhet dhe kush e di edhe përkthuesit do të kenë hasur vështirësi gjatë përkthimit të asaj pjese në gjuhë të ndryshme. Për të gjitha këto arsye, unë sot fillimisht do të përpiqem të sqaroj këtë fragment me fjalë të lehta, sepse shkrimi i Mesihut të premtuar selam është i tillë që kërkon një përshtatje dhe studim më të thellë. Mesihu i premtuar selam duke kthjelluar se përmbushja e porosive të Allahut nuk mund të realizohet pa arritur njohjen e vërtetë të Zotit, shkruan. Ai thot, Zoti ka cilësuar diturinë dhe njohjen si mjete për të arritur esencën e vërtetësisë së Islamit. Ndonse mjetet drejt thelbit të Islamit janë të shumta, por jeshia dhe njësia e Zotit, njohja e tij, atributet e tij që shfaqin madhështinë dhe bukurinë e tij, pra bukurinë e Islamit, të gjithë bukurinë e Zotit, të gjitha këto varen nga dituria dhe njohja e tij. Njeriu që është i panjohur dhe plotësisht i privuar nga njohja e Zotit, si vallë mund të angazhohet në adhurim dhe agjërim, apo në lutje dhe bamirësi. Piknisja për të gjitha veprat fisnike është njohja, ndërsa mjetet e tjera janë vetëm rezultatet dhe rrjedhoje të saj. Ky fragment është mjaft i rëndësishëm, prandaj konsiderova të nevojshme sqarimin e tij që të perceptohet edhe nga personi me një intelekt të thjeshtë. Çështja e parë thelbësore që parashtron Mesihu premtuar selam në këtë fragment është se vetëm ai që përpiqet të arrijë diturinë dhe njohjen e Islamit në thellësi është i aftë për të zbuluar realitetin e kësaj feje. Pra, kur përpjekjet synojnë diturinë dhe njohjen e thellë, pastaj ai shpjegon se janë një sër mjetesh që shërbejnë për të arritur thelbin dhe esencën e Islamit, por vetëm ata që përvetësojnë këto mjete janë të denjë për të arritur këtë synim.
duhet përvetësuar një varg mjetesh dhe metodash të cilat ja mundsojnë njeriu realitetin e Islamit, thelbin e Islamit. Ndërkohë këto mjete radhiten namazi, agjërimi, të gjitha urdhëresat e Zotit të përmendura në Kuranin famlar, të cilat llogariten të jenë afërsisht 700. ना रोजे की हकीकत मालूम हो सकती, यानी हकीकी तौर पर ना नमाज की अदायगी का फर्ज अदा हो सकता है, Megjithatë, का फर्ज अदा हो सकता है, ना दुआ की हकीकत का इल्म हो सकता है. të dini se ju nuk mund të zbuloni esencën e agjërimit e as thelbin e Islamit, pra nuk mund të përmbushni obligimin e namazit dhe të agjërimit e as nuk mund të kuptoni realitetin e lutjes e as s'mund të arrini kuptimin thelbësor të porosive të Kuranit derisa nuk keni arritur diturinë dhe njohjen e thellë të mbështetjes së Zotit, ose nuk keni mësuar rreth bot kuptimit të njësisë së Zotit, pra të tohidit të Zotit. Pra duhet një bindje dhe një bindje e palakundshme se Zoti është një dhe i vetëm dhe nuk ka Zot tjetër përpos tij. Ai ka atribute të shumta, disa shfaqen madhështinë e tij, ndërsa të tjerët nxjerrin në pa hijeshin dhe mirësinë e tij. Derisa njeriu nuk arrin të thellohet në aspektet dhe dukuritë të ndryshme të atributeve, ai nuk mund të përgjigjet këtyre porosive. Pra, përmbushja e porosive kërkon domosdoshmërisht njohjen e atributeve të Zotit. Pra, ashtu sikur njohja e frymës së namazit, agjërimit dhe të porosive të tjera është e rëndësishme, po kështu është e detyrueshme edhe njohja e atributeve të Zotit. Lidhur me këtë, vetë Kurani famlar tregon se kulla yawmin huwa fi shan. Domethënë në çdo kohë ai shfaqet në një madhështi të papërsëritshme dhe njohja e tij është e detyrueshme. Pra, për të njohur me esencën dhe thelbin e Islamit, adhurimit dhe porosive të Zotit, kushti i parë dhe i domosdoshëm është njohja me madhështinë e Zotit të lartësuar. Pra, për të njohur me madhështinë dhe unikatësinë e Zotit, atributet hynore të madhështisë dhe bukurisë së tij gjithëmbarshme. Secili nga këto atribute dhe cilësi kanë shkëlqimin e tyre, që kërkon njohjen dhe dijen e tyre më të thellë. Ndonse njeriu së mund të mas plotësisht thellësinë e kësaj njohjeje, megjithatë i duhet të bëj përpjekje të sinqerta për të mësuar esencën e këtyre atributeve, sepse përmbushja e të gjitha porosive të Zotit kushtëzohet nga njohja e tij. Shpirti që është i shkujdesur nuk ka as pak dijeni se çfarë kuptohet nga njohja e Zotit, apo çfarë është madhështia dhe unikatësia e Zotit, apo si mund të përmbush ai të drejtën e namazit apo të agjërimit, apo të përgjigjet porosisë së lutjes apo bamirësisë. Shkaktari kryesor që e nxit të gjitha veprat fisnike, i cili ngjall këtë dëshirë për veprat fisnike, është vetëm njohja. Sa më shumë njeriu do të përparohej në njohjen e Zotit, aq më shumë do të angazhohet në adhurim dhe veprat fisnike, duke kuptuar esencën e tyre. Nëse do të interesohemi për të arritur njohjen e Zotit, atëherë sigurisht do të kujdesemi për të përmbushur edhe porositë e tij. Padyshim, në fillim, fal mëshirës së gjithëmbarshme të Zotit dhe mirësisë së tij të veçantë, këtë njohje arrin ata njerëz që gëzojnë natyrën e çiltër, por gradualisht kjo njohje përmes bukurisë, besimit dhe përmbushjes së veprave fisnike arrin në atë nivel ku ai zbulon Islamin e vërtet. Pra, në këtë nivel Islami i tij nuk mbetet për emër,
por सालिया के बजा लाने njohja e Zotit ja ndrit zemrën dhe shpirtin. से हकीकी इस्लाम का पता चलता है सिर्फ नाम का इस्लाम नहीं रहता Kjo është ajo objektiv और उसका që duhet të synojë çdo musliman i vërtet. अल्लाह ताला की मार्फत से Tani रोशन हो जाता है pas këtij sqarimi do të kthehemi temës të cilën e kisha përmendur që në fillim, pra në lidhje me shenjat dhe ndihmën e Zotit të Lartësuar në mbështetje të Mesihut të Premtuar alayhis salam. Inshallah, pas nesër vjen data 23 mars, dita që kremtohet si dita e Mesihut të Premtuar alayhis salam në xhamat. Dietarët dhe oratorët në këto organizime që zhvillohen në lidhje me këtë ditë trajtojnë temat lidhur me rëndësinë e kësaj dite dhe diskutojnë edhe për shenjat dhe mbështetjet e Zotit dhe çështje të tjera që shtjellojnë qëllimin e ardhes së Mesihut të Premtuar alayhis salam. जिसमें इस दिन के हवाले Kjo është një rastësi e këndshme se unë po flas rreth një teme që lidhet pikërisht me një datë që do të bjerë pas 2 ditësh. में निशानात का भी जिक्र होता है Lidhur me këtë, dua të ndaj me ju कल का मज़ामीन se si vjet do të transmetohet një emision e veçantë në gjuhën arabe nga Kadiani i Indis për 3 ditë dhe do të jepet drejt për drejt në mëta. Disa muslimanë ahmedian me origjinë arabe kanë vajtur në Indi për të prezantuar këtë emision dhe inshallah ata do të flasin rreth rëndësisë së kësaj dite dhe të kësaj çështjeje, me që ky emision do të transmetohet drejt për drejt nga qyteti i Kadianit, andaj shpresoj se në ditën e diel edhe unë do të jap mesazhin tim. आएगा ये प्रोग्राम Antarët duhet të përpiqen për të përfituar nga ky emision. गए हुए हैं कि वहाँ से इस दिन की Tani do të paraqes disa nga shkrimet e Mesihut të Premtuar alayhis salam në të cilat ai duke shpërfaqur qëllimin e ardhjes dhe argumentet qëllimin e ardhjes dhe argumentet rreth vërtetësisë së tij shkruan बाब से भी इस्तिफादा करने की कोशिश करें अब मैं कुछ इक़्तिबासात पेश करता हूँ हज़रत मसीह अलैहि सलाम के ai thot në librin e haditheve Dare Qutni ekziston një hadith फरमाते हुए Imam Muhammad Bakiri thot मसीह अलैहि सलाम inna li mahdiyina ayatain lam takuna mundu khalqi as-samawati wal ard के इमाम मोहम्मद تنكسف القمر لأول ليلة من رمضان وتنكسف الشمس في النصف منه ولم تكون منذ خلق الله السماوات والأرض. ينكسف القمر لأول ليلة من رمضان وتنكسف Domethënë Mehdiu yun do të shoqërohet me 2 shenja के लिए दो që kur janë krijuar qiellit dhe tokë, këto shenja nuk janë shfaqur kurrë. दो निशान किसी Pra, मामूर और hana do të eklipsohet në natën e parë të Ramazanit, ये है domethënë me 13, ndërsa dielli do të eklipsohet në mesin e Ramazanit, domethënë me datën 28 të Ramazanit. और सूरज का ग्रहण Një ngjarje e tillë nuk ka ndodhur kurrë në jetën e ndonjë të dërguari apo profetit tjetër, 28वीं तारीख por do të ngjiste vetëm në kohën e Imam Mehdiut. दुनिया से किसी रसूल Tani, të gjitha gazetat angleze apo indiane, si dhe astronomët më të shquar kanë dëshmuar के वक्त उसका होना मुकद्दर है se kjo ngjarje ka ndodhur para 18 vjetësh. है इस बात के Dhe hana dhe dielli u eklipsuan gjatë muajit të Ramazanit. Madje ashtu siç përshkruan hadithi, kjo ngjarje ndodhi 2 herë, një herë në vendin tonë dhe herën e dytë në Amerikë. Aq më tepër, në të 2 rastet, datat e eklipseve ishin pikërisht ato që janë përmendur në hadith. इन्हीं तारीख Me që gjatë shfaqjes së eklipseve, përveç me nuk ekzistonte asnjë deklarues në tokë i cili të kishte deklaruar se është Imam Mehdi, dhe askush nuk publikoi qindra mjera njoftime në gjuhën urdu, arabe apo perse, në të cilat të ketë cilësuar këtë eklips si shenje për të qenë Imam Mehdi. Prandaj kjo shenje qiellore u shfaq në mbështetjen time.
Për argumentin e dytë dua të them se para se të shfaqe kjo shenje, Zoti i Lartësuar më kishte paralajmëruar për të. Dhe duke u shënuar në librin e Ibrahim Ahmedia, është bërë e njohur midis qindra mijëra njerëzve. Ndonë se njerëzit argumentojnë në mbështetjen e shenjave të eklipseve, e veçanta e saj qëndron edhe në faktin se Mesihu i premtuar alayhis salam kishte paralajmëruar për ndodhinë e saj. Pastaj duke diskutuar për këtë shenjë ai shkruan: "Ky hadith bazohet mbi një çështje të fshehur, e cila do të zhvillohej pas 13 shekujve, por të treguar për mbledhtas në kohën kur do të vinte Imam Mehdiu, Hana do të eklipsohej në datën 13 të muajit Ramazan, ndërsa po gjatë atij muaji eklipsi do të dielli do të eklipsohej në datën 28. कि ऐसी खुली खुली गैब की बात बतलाना बजूज नबी के और किसी का काम नहीं है। अल्लाह ताला कुरान शरीफ में फरमाता है, pra një ngjarje e tillë nuk ka ndodhur kurrë në jetën e ndonjërit prej deklaruesve të shpalljes. यानी खुदा अपने गैब पर बजूज Madje është mjaft e qartë se përpos profetëve të Zotit, askush nuk ka mundësi të njoftojë aq qartësisht për një ngjarje që do të ndodhi në të ardhmen. Allahu Lartësuar tregon në Kur'an famlar se alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Vetëm Zoti e di të padukshmën dhe nuk ja zbulon atë askujt përveç të dërguarve që ka zgjedhur. Al-Jin ajeti 27 dhe 28. Pra, tashmë kur ky hadith është përmbushur sipas përmbajtjes së tij, atëherë mendimet gjoja ky hadith është i dobët apo është thënia e Imam Muhammed Bakirit. E vërteta është se njerëzit nuk duan që të përmbushet ndonjë hadith i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam apo profecia e Kuranit. Tani përmbushja e kësaj shenje është argument i përmbushjes së profecisë së profetit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ai shkruan: bota po i afrohet fundit të saj, ndërsa sipas tyre akoma nuk është përmbushur asnjëri prej haditheve. Çfarë hadithi tjetër do të ishte më i saktë se ky, të cilit nuk i nevojitet vërtetimi kritik nga dietarët, sepse hadithi ka vërtetuar saktësinë e tij përmes përmbushjes së profecisë. Mohimi i shenjave të Zotit është tjetër çështje. Ndryshe kjo është ajo mrekulli madhështore, shfaqjen e së cilës kanë pritur mijëra dietarë dhe studiues para meje. Madje duke hipur në mimber, ata me syt të përlotur dhe mallëngjyer kujtonin këtë premtim. Dietari i njohur i epokës sonë nga Lakoke ka shkruar një varg në lidhje me këtë shenje në librin e tij Ahwalul Ahiret. Ai shprehet në gjuhën Punjabe: Tirhami chand 70 सूरज ग्रहण होसी इसी साले अंदर माही रमजान न लिखिया हिक रिवायत वाले. Një tjetër varg i njohur për qindra vjetësh vjon kështu: Darsane ghashi hijri do kiran khwahid babad espaye mehdi o dajjal nishan khwahid babad. Pra, në shekullin 14 në vitin 1311 do të eklipsohen dielli dhe Hana në të njëjtën muaj dhe do të shërbejë si një shenjë e madhe për Imam Mehdiun dhe shfaqjen e Dejjalit. Në këtë varg edhe viti i shfaqjes së këtyre eklipseve është përmendur qartësisht, pastaj duke treguar për sjelljen dhe për krahjen e Zotit të Lartësuar ndaj tij para deklaratas së Imam Mehdiut. Ai rëfen një ngjarje në të cilën thekson edhe për ngushëllimin e Zotit. Ai tregon:
Kur unë njoftova se babai im do të ndronte jetë pas perëndimit të diellit, atëherë sipas natyrës njerëzore, ky lajm më pikulloi dhe më trishtoi thellë. Madje me që të gjitha të ardhurat tona ishin të lidhura me jetën e babait, ai merrte pension nga qeveria angleze, si dhe merrte një shumë të konsiderueshme si shpërblim, por edhe këto ishin kushtëzuar me jetën e tij. Prandaj me njëherë më shkrepi mendimi se që do të ndodh pas vdekjes së tij. Frika më mbërtheu zemrën se ndoshta do të vinë ditë të vështira dhe të zgjunta. Gjithë ky mendim më vezulloi si vetëtim për më pak se një sekond, e pastaj rash në dremitje, dhe atëherë mora këtë shpallje se alaysa Allahu bikafin abduhu. Domethënë, a nuk i mjafton Zoti robit të tij? Kjo shpallje më dha aq fort zemrës sime, sikur një plag e rënd të shërohet me njëherë nga melhemi. Në fakt, kjo është një çështje e provuar se shpallja e Zotit përmban një fuqi të veçantë për t'i dhënë zemër kuraje, për t'i dhënë zemrës kuraje dhe origjina dhe origjina e kësaj force qëndron në atë bindje që ka robi ndaj shpalljes. E ndje keqardhje për ata njerëz të cilët në një anë mëtojnë se marrin shpallje nga Zoti, ndërsa në anën tjetër pranojnë se shpalljet e tyre janë vetëm mendime imagjinare dhe se nuk dinë se a janë prej djallit apo prej Zotit. Dëmi këtyre shpalljeve është më i madh se dobia e tyre. Unë i betohem Zotit se i besoj këto shpallje ashtu sikur e besoj Kuranin apo librat e tjerë të Zotit, ashtu siç e njoh me bindje dhe besim të plot Kuranin si fjalë e Zotit, po ashtu edhe shpalljet që më bien i konsideroj fjalët e Zotit. Kjo sepse ato shoqërohen me shkallëqimin dhe dritën hyjnore dhe me manifestimet e fuqisë së Zotit. Pra, kur mora këtë shpallje se nuk i mjafton Zoti i robit e tij, atëherë kuptova sa kaq se Zoti nuk do të më linte për të shkatruar. Atëherë këtë shpallje ja tregova një hindu, Lala Mlawamal, me përkatësi kshatrije, banori Kadianit dhe akoma, i cili është i gjallë akoma. I cili është akoma i gjallë. Unë i rrëfeva gjithçka dhe duke shkruar ato fjalë në një letër e nisa për në amritsar me porosi që të gdhente ato fjalë në një gur dhe e montonte në një unaz përmes doktorit Molvi Muhammed Sharifit nga Kalanori. Unë zgjodha atë hindu për këtë punë, posaçërisht që ai si dhe Molvi Muhammed Sharifi të bëheshin dëshmitar për këtë profetësi të madhe. Kështu që me ndërmjetësinë e Molvi sahibit më erdhi unaza e përfunduar me një çmim për 5 rupish dhe e kam ruajtur këtë unaz edhe sot. Kjo shpallje i përket asaj kohe kur të gjitha kushtet e jetesës vareshin vetëm me të ardhurat e babait ton. Dhe nga jashtë nuk më njifte askush. Isha një njeri i panjohur, i cili ronte i vetmuar në një fshat të padëgjuar si Kadian. Por, sipas profecisë së tij, Zoti bëri se një pjesë e botës të afrohe me mua. Dhe ai më mbështeti gjithnjë financiarisht dhe nuk kam fjalë për të shprehur mirënjohje. Duke parë gjendjen time, unë kisha shpresë se do të kisha 10 rupi në muaj, por Zoti i lartësuar, i cili lartëson të varfërit nga zeja, ndërsa arrogantat i poshtron në pluhur. Ai më mbështeti, kështu që mund të them me plot bindje se deri tani na kanë ardhur afërsisht 300.000 rupi
dhe ndoshta akoma më shumë. Për të përllogaritur këto të ardhura mjafton që të merret në konsiderat se prej vitesh vetëm shpenzimet mujore të mensës për atë kuzhinës së xhamatit arrin afro 1500 rupi. Pra mesatarisht, ndërkohë arka të tjera siç janë medreseja dhe botimi i librave janë me vete. Pra duhet parë se si kjo profeci alaysa Allahu bikafin abduhu, do me thënë a nuk I mjafton Allahu robit e tij është përmbushur qartësisht në mënyrë madhështore. A është kjo puna e një mashtruesi apo janë tundimet të djallëzuara? Absolutisht jo. Përkundrazi, kjo është puna e atij Zoti në dorën e të cilit varen nderi, poshtrimi, mirimi apo fama. Nëse ju besoni dëshmin time, atëherë kontrolloni regjistrat e postës gjatë 20 viteve të fundit dhe të shikoni se si Zoti gjatë kësaj periudhe ka qelur porta të reja të ardhurave. Tani kjo mens, thënë ndryshe dhe lëngër të Mesihut e premtuar selam, gjendet kudo në botë. Falë sistemit të kalifatit, ajo po funksionon mbi themelit të fuqishme, me që ajo është një ndër degët e rëndësishme të detyrave të Mesihut të premtuar selam, andaj personat që janë përgjegjës për mensat këtu kanë për detyrë që të kujdesen me mikpritje të ngrohtë për të gjithë ata që vinë tek ata. Sigurisht nuk lejohet që ata të kalojnë në shpenzime të tepruara, por duhet të vepruar me planifikim, por nuk duhet shprehur kopratësia asesi, sepse kjo mens nuk ju takon juve, por I takon Mesihut të premtuar selam. Nga njëherë shprehen disa nota kritike ndaj ekipit të mikpritjes në lidhje me vullnetarët apo personat përgjegjës. Andaj përmes këtyre fjalëve dua t'ju tërheq vëmendje ndaj kësaj detyre mjaft rëndësishme dhe antarët kudo në botë, qoftë në Rabua apo në Kadian. Në librin Brahine Ahmedia është shënuar një profeci lidhur me curin dhe përparimit të xhamatit. Fjalët e kësaj profecie janë: Kadharin akhraja shatahu fa azarahu fastaghlada fastawa ala suqihi yu'jibu zurra liyaghidha bihim al-kuffar. Domethënë, fillimisht do të jetë një farë e mbjell e cila lëshon filiza, pastaj forcohet dhe qëndron me kërcellin e vet. Kjo është një profeci madhore e shpallur 25 vjet para themelimit të këtij xhamati, rreth lullëzimit dhe përparimit të tij. Ajo ishte shpallosur në një kohë kur nuk ekzistonte xhamati. Askush nuk ishte lidhur me mua në bet, madje kurkush nuk dinte emrin tim. Pastaj Zoti I lartësuar vetëm përmes mëshirës së Tij të veçantë ngriti këtë xhamat, antarësia e të cilit arrin më shumë se 300.000. Unë isha si një farë vogël e mbjell nga dora e Zotit. Për një kohë të gjatë mbeta e shfshehur, e pastaj u shfaqa dhe shumë kush u bashkuan me mua. Pra, edhe kjo profeci u përmbush përmes mirësisë së Zotit. Sot shohim se xhamati me mëshirën e Zotit është gjendet në 204 vende të botës dhe miliona persona janë bashkuar me të. Me anë të mëtas, mesazhi i Mesihut të premtuar selam po përcjellet deri në skajet e botës. Mandaj duke folur rreth një shenje, ai thekson: libri Brahine Ahmedia gjithashtu përmban një profeci: Ya'simuka Allahu min indihi walau lam ya'simuka an-nas. Domethënë Allahu do të të ruajë ty nga fatkeqësit, ndonse njerëzit nuk duan që të ruhesh prej tyre. Kjo profeci përket asaj kohe kur unë që është krejtësisht I panjohur, askush nuk ishte lidhur beslidhje me mua, dhe as që të mbante dikush të mbante armiqësi ndaj meje. Çështja e mbrojtjes ngrihet atëherë kur ekziston armiqësia.
और कोशिश करे Nëse dikush nuk e njeh tjetrin, atëherë si mund të ketë armiqësi ndaj tij? Pastaj Kur'an deklarova se jam Mesihi i premtuar. और वो ये है Atëherë të gjithë xhollarët dhe vartësitë e tyre u inatosën shumë. यानी खुदा ने Ato ditë नाम से një prift, doktor Martin Clark, me paditi për vrasje. Gjatë kësaj çështje, mësova se hoxhallarët e Punjabit të mbajnë armiqësi të ashpër ndaj meje dhe më konsiderojnë më keq se një prift i cili kishte dalë hapur kundër të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe e shante, sepse disa hoxhallar dolën si dëshmitar në mbështetje të priftit dhe disa të tjerë luteshin për fitoren e priftit kundër meje. Ka mësuar nga një burim i besueshëm se ata luteshin të ngashëruar në xhami, pra të mallëngjuar në xhami se o Zot, ndihmoj këtë prift dhe jepja triumfin. Por Zoti i gjithdijshëm nuk dëgjoi asnjë nga lutjet e tyre. As dëshmitarët nuk ja dolën qëllimit e as lutje bërësve nuk ju pranuan lutjet. कि अल्लाहुम्मा Të tillë janë hoxhallar që mëtojnë të mbrojnë fen, dhe i tillë është mileti për të cilin njerëzit shprehen me mallëngjim. मजमा Për të më siguruar dënimin me vdekje, ata u përpoqën deri në fund me të gjitha planet e tyre dhe kërkuan ndihmë nga Zoti dhe profeti i kundërshtarit. Këtu lind një pyetje natyrshëm, se kur të gjithë hoxhallarët e miletit dhe të gjithë ndjekësit e tyre u bën armiq të mi të përbetuar, atëherë kush më shpëtoi nga ky zjarr i përvoluar? Edhe pse 8 apo 9 dëshmitar kishin regjistruar dëshminë e tyre për të më dënuar. Përgjigjja është mjaft e thjeshtë, se më shpëtoi ai i cili kishte premtuar para 25 vjetësh se populli yt nuk do të të mbrojë ty. Përkundrazi do të tentojë të shkatërrohesh. Megjithatë, unë do të mbroj ty. Kjo profeci e bërë para 25 vjetësh është përmendur në Brahin Ahmedia, është si më vjen. Fabarrahu Allahu mimma qalu wa kana 'inda Allahi wajiha. Domethënë Zoti e çliroi ata nga fjalët e tyre dhe para Zotit ai është njëri fisnik. Shikoni pak se kjo shpallje është vërtetuar edhe sot në mënyrë madhështore. Kur stërnipi priftit doktor Martin Clarkut u shpreh qartësisht para nesh se stërgjyshi im kishte gabim, ndërsa Mirza Ghulam Ahmedi i Kadianit ishte i drejtë. Ai ka pohur këtë në gjelse dhe është regjistruar. Mesihi i premtuar selam duke folur për një tjetër shenjë i shkruan: Mulam Molvi Ghulam Dastagir Kusuri kishte ishte lutur Zotit kundër meje si mubahile në librin e tij Fathi Rahmani. Domethënë ishte lutur Zotit duke kërkuar një ballafaqim me Mesihin e premtuar alayhis salam në lutje për të kërkuar gjykim dhe vendim nga Zoti. Dhe ishte botuar në shtypshkonjen ky libër pra Fathi Rahmani ishte botuar në shtypshkonje Ahmeti në Ludhiana. Në faqet 26 dhe 27 fjalët e lutjes janë në vijim. Ai shkruan: Allahumma ya dhal jalali wal ikram ya malik al mulk. O Allah, zotruesi i madhështisë dhe lavdi plot, ashtu sikur me anë të lutjes së dietarit të shenjtë Muhammed Tahirit, autori i veprës Majma Biharul Invar, ti kishe shkatruar atë Mehdi Renat Sak dhe Mesihi mashtrues, i cili kishte lindur në kohën e tij, pra në kohën e Muhammed Tahirit. Edhe unë që mundohem me të gjitha aftësitë e mia në mbështetjen e fesë sate të vërtet, ti drejtoj përullësisht lutjen dhe kërkesën time modeste që tu mundsosh Mirza Kadianin dhe shokët e tij për të penduar sinqerisht. Nëse kjo nuk ka për të ndodhur, atëherë le të përmbushet kjo ajet kuranor kundër tyre: Faqutia dabirul qawmi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijaba. Pra ata që kanë mizori do të shfarosen dhe nuk do të mbetet asnjë gjurmë dhe lavdërimi i takon vetëm Allahut, Zoti i botëve.
Al-An'am ajeti 46. Me siguri ti je plot fuqishëm mbi çdo gjë që dëshiron dhe pranon lutje. Pastaj në fusnot ai të faqes 26 të këtij libri, ky hoxh shkruan rreth meje. Taban lahu wali ittibaihi, do më thënë u shkatrofshin ai dhe ndjekësit e tij. Ndërsa me mëshirën e Zotit un jam akoma i gjallë, ndërsa numri i ndjekësve të mi është 50 herë më shumë. Huzuri shton se kurse sot ky numër është qindra mijëra herë më shumë. Sigurisht Hoxha Ghulam Destegirit kishte lënë çështjen time sipas kriterit të ajetit faqut adabul qawmil ladhina zalamu, i cili tregon qartazi se njeriu i padrejt dhe mizor do të pasojë vetëm shkatrimin. Tani, kjo çështje nuk është e fshehur për njerëzit e dishëm, se kuptimi i këtij ajeti është i përgjithshëm dhe ky parim vepron mbi personin keqbërës. Andaj ishte domosdoshme se keqbërësi të shkatrohej. Meqense Hoxha Ghulam Destegiri ishte keqbërësi në sy të Zotit, andaj nuk fitoi afat as për të parë botimin e këtij libri të tij dhe vdiq. Të gjithë e dinë se ai u nda nga jeta vetëm pak ditë pas kësaj lutje. Disa hoxhallar tashmë argumentojnë se Ghulam Destegiri nuk kishte dalë në mubahile. Përkundrazi ai ishte lutur Zotit për shkatrimin e mizorit, ndërsa unë them se nëse ai kishte kërkuar mendim për Zotit përmes vdekjes time dhe më kishte quajtur mizor dhe keqbërës, atëherë pse vallu ai u bë prej i dënimit? Madje pse Zoti ja mori shpirtin Ghulam Destegirit në një moment aq vendimtar, kur të gjithë njerëzit ishin në pritje të vendimit nga Zoti, aq më tepër kur ai në lutjen e tij kishte kërkuar vdekjen dhe shkatrimin tim, njësoj sikur Zoti përmes lutjes së Muhammed Tahirit kishte shkatruar Mehdiun e Rem dhe Mesihun e mashtrues. Pra, kur ai kishte bërë që të shkatrohesha, atëherë pse vallë rezultati i lutjes së Rambit të? Është e vërtetë se përmes lutjes së Muhammed Tahirit, Mehdiu Rem dhe Mesihu mashtrues pasoi një përfundim të keq. Duhet parë që nëse Ghulam Destegiri kishte vepruar njësoj si Muhammed Tahiri, atëherë pse lutja e Muhammed Tahirit u përgjigj dhe u pranua, ndërsa lutja e Ghulam Destegirit solli rezultate të kundërta? Nëse ju mendoni se vdekja e Ghulam Destegirit ishte e rastësishme, atëherë pranoni se edhe vdekja e atij Mehdiu të Rem kishte ndodhur rastësisht. Lanetullahi lil kadhibin. Tani kanë kaluar plot 11 vjet mbi vdekjen e Ghulam Destegirit. Zoti e shkatroi keqbërësin dhe e rënoi shtëpinë. Duhet të përgjigjeni me drejtësi se gjurmat e kujt i zhduki Zoti dhe kush u bë prej kësaj lutjeje. Allah thot: "Wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir, alayhim da'iratu as-saw, wallahu samiun alim." Se o profet, kundërshtarët keqdashës presin që të godasin fatkeqësit. Leti godas ata vallja e fatkeqësive. Pra sipas këtij ajeti është ligji i Zotit. Është ligji i Zotit se njeriu që lutet për shkatrimin e një robi të vërtet, rezultati i lutjes bie mbi të. Kjo praktikë e Zotit mbështet edhe nga ajetet të tjera të Kuranit dhe hadithet të profetit sallallahu alajhi wasallam. Tregomeni, a nuk vdiq Ghulam Destegiri pas kësaj lutjeje? Përse si rezultati lutjes së Muhammed Tahirit vdiq një Mesi Renat Sak, ndërsa ai ishte lutur kundër meje, pësoi vetë vdekjen. Zoti mashtoi jetën dhe kanë kaluar 11 vjet dhe jam akoma i gjallë, ndërsa Ghulam Destegiri nuk arriti të jetonte as një muaj pas kësaj lutjeje. Në Brahin Ahmedia është përmendur një profeci në gjuhën arabe se do të dhurohet aq shumë avantazh, shprehi dhe bagazh i pasur të gjuhës arabe, saqë askush nuk do të arrijë të ballafaqohet me ty. Kështu që askush nuk ka arritur të më sfidojë në gjuhën arabe. Zoti më kishte bërë këtë shpallje në arabisht, kalamun ufsihat min ladun Rabbin Karim, gjuhë e pasuruar nga Zoti i mirëbërës. Librat që kam shkruar deri më tani në arabisht, qofshin ata në prozë apo në vjersh, askush nga kundërshtarët nuk ka arritur të kundërpërgjigjet e tyre.
për të treguar me hollësi pjesa e librit Anjam e Atham nga faqja 73 deri në 282 është në arabisht. Shtohet sa e librit Aina Kamalat e Islam, titulluar At-Tabligh, Karamatus Sadiqin, Hamamatul Bushra, Suratul Abdal, Nurul Haq, Walimi i parë dhe vëllimi i dytë, Tuhfa Baghdad, Ijazul Haq, Ijazul Masih, Itmatul Hujja, Hujjatullah, Sirrul Khilafa, Mawahibur Rahman, Ijaz Ahmadi, Khutba Ilhamia, Alamatul Muqarribin. Shtohet se librit Tadhkiratus Shahadatain. Janë të disa libra të tjerë në gjuhën arabe që akoma nuk janë botuar. Ata janë Targhibul Mu'minin, Hujjatun Nur, Najmul Huda e të tjerë. Hudhurisht tonë se Mesih premtullah selam në atë kohë kishte paralajmëruar për një gjuhë të pastër të kulluar arabe dhe këtë kanë vërtetuar vetë arabët dhe këtë çështje kam trajtuar para pak kohësh edhe në hutben time të kaluar. Mesih premtullah selam shkruan: Njëherë një zotëri hindu më vizitoi në Kadian. Unë i kam harruar emrin. Ai më lajmëroi se donte të organizonte një konferencë fetare e më kërkoi që edhe unë të shkruaja një temë rreth vlerave dhe meritave të fesë islame, me qëllim që ajo temë të mbahej në atë konferencë. Unë fillimisht i kërkova ndjes, por ai ngulmoi se duhet të shkruani patjetër. Unë jam i dijshëm se nuk mund të bëj asgjë me fuqinë time, madje nuk kam asnjë fuqi. Unë nuk mund të flas derisa më urdhëron Zoti. Unë nuk mund të shoh derisa më tregon ai. Andaj unë ju luta Zotit se ai të më mësonte një temë të tillë e cila do të mbizotronte të gjitha ligjëratat e asaj konference. Pas kësaj lutje, unë i ndjeva një fuqi brenda meje dhe lëvizjen e një force hyjnore brenda trupit tim. Shokët dhe dashamirësitë e mi dinë se unë nuk kisha asnjë skic apo plan të kësaj teme. Gjithçka që kam shkruar direkt me stilograf. Unë shkruaja aq shpejt dhe rrëmbyeshëm se kopjuesi kishte vështirë të riprodhonte atë në të njëjtën kohë. Kur mbarova të së shkruari, mora një shpalje nga Zoti se tema e mbizotroi. Pra me fjalë të përmbledhur, kur kjo temë u lexua para njerëzve, dëgjuesit e kishte pushtuar një ndjesi ngadhulluese e magjepse. Nga të gjitha anët dëgjoheshin vetëm lëvdatat, derisa një zotëri hindu i cili kryesonte këtë eveniment u shpreh në mënyrë të vetvetishme se kjo temë mbizotroi të gjitha temat e tjera. Gazeta Civil and Military Gazette, e cila botohet në gjuhën angleze nga Lahori, gjithashtu botoi se kjo temë ishte më e pëlqyer. Afërsisht 20 gazeta në gjuhën urdu gjithashtu dëshmuan për epërsinë e kësaj teme. Përveç disa personave me një ngushtë me mendime prapanike, të gjithë u shprehen njerëzori se kjo temë fitoi. Janë qindra persona që akoma dëshmojnë se kjo temë te kaloi të gjitha ligjëratat e tjera. Pra kjo profeci është përmbushur qartazi edhe me dëshmin nga çdo bashkësi, si dhe me provat e gazetave angleze. Ky ballafaqim i ngjante përballjes së Musait alayhis salam me magjistarët, sepse në këtë konferencë legjëruesit kishin mbajtur fjallimeve rreth feve të tyre. Disa prej tyre ishin të krishterë, disa ishin hindu nga Sanatan Dharm, dhe të tjerë nga Arya Samaj. Po kështu ishin Brahmu, Sikh dhe musliman, secili kishte sajuar gjarprind për litarëve, ndërsa Zoti përmes meje lëshoi shkopin rrugës së Islamit në formën e një ligjërate të pastër e urtiplot. Atëherë ai u shndrua në një piton dhe gëlltiti litarët e tyre. Për ligjëratën time akoma flitet me lavdrime. Jo vetëm në atë kohë, madje edhe sot lexuesit pranojnë epërsinë e saj. Hudhurisht tonë që prandaj unë gjithmonë kam theksuar që ky libër duhet promovuar dhe duhet përhapur si pjesë e rëndësishme literaturës sonë. Shumë veta më kanë shkruar se bukurinë mahnitëse të Islamit ata e kanë zbuluar përmes këtij libri. Kur unë flas me antar të rinj dhe i pyes se çfarë u bëri më shumë përshtypje, atëherë shumica prej tyre më kanë konstatuar se ishte filozofia e mësimeve të Islamit, i cili na ndikoi thellë
dhe na ngjallin një kuriositje dhe interesim ndaj Islamit dhe xhamatit. 3 लाख Masihu premtullahi sallam shkruan: Allah lartësuar ka manifestuar përmbushjen e atyre profecive në këtë kohë në të cilat ai kishte thënë se unë do të lë ty derisa nuk e dalloj fësnikun nga i fëlliquri. Thot, ka thënë që unë nuk do të lë ty derisa nuk e dalloj fësnikun nga i fëlliquri. A nuk shikoni se pavarësisht kundërshtimit tuaj të ashpër dhe lutjeve kundër meje, ai nuk më la vetëm, përkundrazi më mbështeti në fush, më mbështeti në çdo fush. Ai ndaloi çdo gur që u qellua drejt meje dhe mbrapsi çdo shigje që u gjuajt ndaj meje. Qesh i pambështetur e ai më strehoi. Isha i vetëm dhe ai më përqafoi. Unë isha asgjë, ndërsa ai më bëri të njohur me nderim. Qindra mijëra njerëzit i ktheu në mirëdashësitë e mi. Ai në shpalljen e tij të pastër dhe më drejtohet duke thënë: kur do t'y vi ndihma e ime e do ta përmbushin fjalët e mia, domethënë njerëzit do të afrohen në këtë xhamat, do të mbështesin dhe do të mbështesin me prurjet financiare. Atëherë do të drejtohemi kundërshtarëve se vallë a nuk u plotësua kanë ato premtime për të cilat ju nxitoni. Pra sot të gjitha ato janë plotësuar. Nuk nevojitet as pak për të cekur këtë çështje, se Zoti duke përmbushur fjalën e tij, më afroi miliona njerëz dhe na përforcoi edhe financiarisht siç nuk kishim imagjinuar. Andaj, o kundërshtar të mi, Zoti ju mëshiroft dhe ju hap syt. Mendoni pak se vallë mund të jenë këto përpjekje njerëzore. Këto premtime ishin bërë gjatë hartimit të librit Ibrahim Ahmedia, kur vetëm shpallosja e këtyre profecive para miletit barazonte me një talje dhe shaka. Statusi im peshonte më pak se një kokërguri. A ka dikush nga ju që mund të akuzoj për këtë? A ka kush që të provoj se nga këta mjera njerëz që janë lidhur besnikrisht me mua, dikush më afrohe në atë kohë, kur botohej libri Ibrahim Ahmedia, isha aq i panjohur se kur shkoja dhe kthehesha nga Amritsari gjatë botimit dhe redaktimit të librit në shtëpshkonjen e një prifti, askush nuk më pyeste se kush je ti, nuk më njifte asnjëri. E as nuk gëzoja ndonjë status që të respektohesha nga të tjerët. Edhe banorët e Ariat e Kadianit janë dëshmitar për këtë. Një prej tyre me emrin Sherempat jeton akoma në Kadian. Ai më ka shoqëruar disa herë në Amritsar të shtëpshkonja e priftit Recep Ali, ku botohej libri Ibrahim Ahmedia. Kopjuesi i tij shkruante të gjitha këto parashikime dhe ai vetë duke lexuar ato shprehte habin e tij se si mund të ndodhë kështu dhe popujt do t'i nënshtroheshin një personi të thjeshtë, por me që ato fjalë ishin prej Zotit, prandaj u përmbushën në kohën e tyre dhe vazhdojnë të plotësohen. Në atë çast syt shprehen habin, ndërsa në çastin tjetër vështruan edhe përmbushjen e tyre. Huzurisht se përmbushja e kësaj profecie në mënyrë madhështore mund të vërtetohet edhe sot, madje me anë të mëtaas, kjo thirrje po dëgjohet deri në skajet e botës. Mesihu premtullahi selam në atë kohë shkonte në Amritsar për t'i botuar libra, ndërsa sot një shtëpshkonje moderne me teknologji më të avancuar po funksionon suksesshëm në Kadian. Mesihu premtullahi selam thekson: Zoti ka shfaqur më shumë se 300.000 shenje nga qielli në mbështetje të vërtetësisë sime, dhe për këtë u eklipsuan hëna dhe dielli në muajin e Ramazanit. Si vallë mund të jetë besimtar nëse njeriu nuk i bindet porositë së Zotit dhe të dërguarit të tij? E mohon Kur'anin dhe i hedh poshtë qëllimisht shenjat e Zotit, dhe pavarësisht qindra shenjave më konsideron gënjeshtar. Gjithsesi, këto ishin disa prej shenjave të cilat, sipas fjalëve të Mesihut të premtullahi selam, janë qindra mira që Zoti i shfaqi për të qartësuar vërtetësinë e tij. Këto shenja vazhdojnë të shfaqen edhe sot. Me mirësinë e Zotit të lartësuar, qindra mira e shpirtra të sinqerta, duke parë këto shenja, po antarësohen në xhamatin e Mesihut të premtullahi selam dhe hyjnë në beslidhje me këtë shërbëtor të sinqert të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam.
Nuk ka asnjë dyshim se në disa vende ata po përballen me vështirësi dhe mundime të mëdha. Inshallah, së shpejti edhe kjo situatë do të marrë fund dhe sigurisht kjo do të shtojë besimin, bindjen dhe njohjen tonë. Mesihu premtues sallallahu alaihi wasallam thekson për të shpërblyer nga Zoti i lexuesit le ta përsjatin pak këtë çështje. Ndryshe Zoti i lartësuar akoma nuk ka përfunduar shenjat e tij. Unë betohem për qenjën e tij se ai nuk do të ndalet derisa nuk ja shfaq botës vërtetësinë time. Andaj o ju që dëgjoni zërin tim, friksojuni Zotit dhe mos e kaloni kufirin. Po të ishte ky plani njerëzor, Zoti që kur duhet të më kishte shkatruar, dhe nuk do të mbete asnjë gjurmë të këtij xhamati. Por avall nuk keni parë se si më ka mbështetur Zoti dhe ka shfaqur aq shumë shenja se janë për te numërimit. Shikoni pak sa shumë kundërshtar që dolën përballë meje përfunduan duke u shkatruar. O robërit e Zotit, mendoni pak se avall kështu së Zoti me gënjeshtarët dhe mashtruesit. Siç kam thënë se sot kanë kaluar 125 vjet, se kjo lëvizje vazhdon të hedh hapat përpara drejt progresit. Pse vallë nuk arrin të kuptojnë dhe nuk heqin dorën nga marrëzit e tyre të kundërshtimit? Lutjen tonë ja drejtojmë vetëm Zotit. O Zot, udhëzoi këta që të njohin imamin dhe Mesihun e premtuar të kohës. Në të kundërt, kur vjen dëshkimi i Zotit, atëherë sa do të fuqishëm të jenë kundërshtarët, ata zhduken siç era i merr gjethet dhe fiet kashte, apo siç flaka e përpin degën e sat. Allahu dhënë mendje dhe u mundsof të njohin dhe të pranojnë të vërtetën. Përveç kësaj, unë edhe një herë dua të bëj thirrje për lutje për ahmedianët e Sirisë, kanë nevojë për dua të veçantë, po kështu edhe për ahmedianët e Pakistanit, po kështu edhe ahmedianët e Egjiptit, po përballen me disa vështirësi dhe shtrëngime këto ditë. Allahu u alargoft halet e tyre dhe na boft për dëshmitarëve të mrekullive të tij. Allahu mundsoft të shprehin lirisht besimin e tyre, të nënshtrohen sinqerisht vetëm atij. Allah zhduk të gjithkund sanksionet dhe masat ndalimi që nuk na lejojnë të kryejmë lirisht adhurimet dhe namazet tona. Amin. मरहुमा के दर्जात बुलंद फरमाए और इनके बेटे को भी इनकी नेकियां जारी रखने की तौफीक अता फरमाए. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.